45 faqe në formatin e një libri xhepi. 45 faqe që rrëfen historitë tronditëse të shqiptarëve të Kosovës. Kanë bërritur edhe në Tiranë. E kanë prezantuar vetë autorët e kësaj vepre, që dëshmon me fakte dhe me antiimazheve gjenocidin serb dhe shqiptarëve që nga viti 1824 e deri në vitin 1999. Vim këtu për të folur në emër të më shumë se 1400 fëmijëve të masakruar dhe qindra mijëra viktimave tjera të gjenocidit shekullor serb i popullin e pafajshëm shqiptar. Faktet dhe dokumentet për gjenocidin serb janë të pakontestueshme. Ai ishte i tmerrshëm. Sipas profesor Planës, është realizuar në 5 etapa. Pas secilës etapë ne kemi harruar dhe krimet janë përsëritur. 3 defekte gjenetike të shqiptarëve. Cilat janë ato? Harresa e kujtesës historike 1, bajraktarizmi 2, servilizmi ndaj huajve 3. Këto janë të kopshme për ne shqiptarët e shkrit. Dhe ne pikrisht sot kemi ardhur këtu ta prekim ndërgjegjen shqiptarëve në përgjithësi, edhe të opinionit evropian dhe botëror demokratik në veçanti, dhe prandaj na ka të buar gjaku i milion në shqiptarëve të vrarë, për cilët nuk guxojmë me harru kurrë në kurrë, sepse gjaku i tyre është derë lumë, gjdo plëmbë të tokës sonë arbërore është e larë me gjaku në djemve dhe vajzeve tonë më të mirë. Studiuesit e këtyre ngjarjeve të së kaluarës e vënë theksin në vrasjen e fëmijëve dhe përpjekjen çlirimtare të ushtrisë së Kosovës si dy nga themelet e një historie që nuk duhet harruar. Para dy dekadave, Serbia mobilizoi ushtrin, policin, paramilitarët për të azgjësuar tërsisht shqiptarët e Kosovës. Këta përvers na thonë harroni masakrat, harroni eshtat e shqiptarëve të zhdukur në brigjet e Danubit të Savës. Harroni ata 1400 fëmijë të vegjël të cilët u vranë barbarisht prej Miloševićit dhe ministrit të tij të propagandës Aleksandar Vučić. Thjesht se këta fëmijë ishin trashëgimtarët e shqiptarëve. Na thonë harroni mbi 20.000 përdhunimet e tmerrshme të grave dhe vajzave shqiptare. Por në qoftë se në 45-ën projekti ishte si që shkruar në Verhoxha Stalinit. Kosovën e lam, se është me sigurt me Jugoslavin, po dhe ne tani do shkojnë drejt saj, dhe propozonte Titon sekretar të partë Komitetit Qendror të Partisë Punë Shqipërisë, qa po ndodhë tani? Qfar është Balkani i hapur, thoni ju? Balkani i hapur është azgjësimi, absolutisht azgjësimi i shtetit Kosovës. Krimet e luftës ndaj civilve nuk mund të harrohen dhe ky është misioni i këtij libri që po shëtit botën kudo ku ka shqiptarë.